Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur kolegjin e kryetarve, ku është diskutuar rreth situatës së post-tërmetit si dhe krizës politike. Në takimi pranishëm ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike të Vlorës, Genc Deromemaj. Ne duhet të bëhemi gati me projektin ton, alternativën ton, si dhe organizimin për zgjedhje. Zgjedhjet janë e vetmi e mënyrë për ta nxjerrë vendin nga kriza, ku është futur dhe cila po thellohet çdo ditë më shumë. Zgjedhjet janë po ashtu kushte dhe për avancimin e projektit europian të Shqipërisë. Ne jemi në përfundim të programit ton ekonomik për ta nxjerrë vendin nga kriza. Pas festave ne do të lançojmë para qytetarëve propozimet tona për reformën zgjedhore dhe kërkojmë që brenda muajit janar të miratohet reforma dhe t'i hapet kështu rrugë zgjedhjeve vendore si dhe të përgjithshme sa më shpejt, pasi kjo qeveri po e thellon krizën ekonomike, politike dhe shoqërore, ka theksuar ndër të tjera kryedemokrati Basha. Partia Demokratike është kthyer me shpresë për çdo qytetar, pavarësisht bindjeve të tyre politike, pasi shohin degradim në çdo aspekt. Ne duhet të dëgjojmë zërin e qytetarve, duhet të bëjmë konsultimin më të gjerë të ndodhur deri më sot me të gjitha grupet shoqërore dhe në çdo cep të vendit për të vendosur reagimin që do të kemi nëse kjo qeveri vazhdon të vjedh, dhunoj dhe abuzoj bashkë me krimin e qytetarve të këtij vendi, është shprehur Lulzim Basha. Ndërkaq burime nga Selia Blu bën me dije se kryetari Basha tha se në degët e prekura nga tërmeti duhet të ngrihen më njëherë grupe pune që të identifikojnë familjet e prekura. Duhet të jemi çdo ditë afër qytetarëve, duhet të jemi gjithnjë pranë tyre. Në degët e prekura nga tërmeti duhet ngritur më njëherë grupe pune që të identifikojnë çdo familje të prekur nga tërmeti, tha ndër të tjera Basha. Gjithashtu, kryedemokrati theksoi se këto grupe pune duhet të identifikojnë ato familje që nuk i është ofruar asnjë ndihmë dhe që gjenden pas tre në prag të dimrit. Të evidentojnë familjet që nuk kanë vlerësim për banesat e tyre, apo kanë vlerësime kontradiktore që jetojnë në objekte të shpallura të pabanueshme se nuk kanë ku të strehohen. Rast pas rasti, Partia Demokratike duhet të bëjë zëri atyre që të dëgjohen dhe të vihet në ndihmë, ka theksuar mbi të gjitha kryedemokrati Lulzim Basha.